Policia e Kosovës bëri të ditur se është sulmuar familja e politikanit lokal serb Oliver Ivanovic në veriun e Mitrovicës të banuar me shumicë serbe. Sipas policisë, një person i panjohur ka hyrë në apartamentin e familjes së zotit Ivanovic dhe ka qelluar bashkëshorten e tij, ndërsa është larguar në drejtim të panjohur pasi ka dëmtuar dhe orën ditë në apartament. Oliver Ivanovic drejton nismën qytetare Serbia Demokracia Drejtësia, me cilën do të marrë pjesë në zgjedhjet për pushtetin komunal të Kosovës që mbahen më 3 nëntor. Vetë ai është kandiduar për postin e kryetarit të komunës veriore të Mitrovicës. Policia beson se sulmi ndaj familjes së tij ka të bëjë me angazhimin e tij për pjesëmarrjen e serbëve në zgjedhjet komunale të Kosovës. Serbët në veriun e Kosovës janë të ndarë rreth zgjedhjeve. Një pjesë e tyre kundërshtojnë çdo mundësi të përfshirjes në institucionet e Kosovës. Të hënën Beogradi shkarkoi kryetaret dhe shpërndau kuvendet e komunave veriore që mbështeteshin prej tij për shkak të kundërshtimit të marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Beogradi mbështet një listë të veçantë të serbëve të Kosovës që të marrin pjesë në zgjedhjet komunale, pas të cilave do të krijohet bashkësia e komunave serbe, gjë që sipas marrëveshjes do të ketë një shkallë të gjerë autonomie.